Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Më e lumtur se kurrë, Heidi bën publike lidhjen e re të dashurisë. Heidi Baci është një ndër personazhet më të dashura për publikun, për të cilën publiku ka vazhdimisht kureshtje, sidomos për jetën personale. Së fundmi, Heidi është bërë moderatore zyrtare në emisionin e mëngjesit dhe hera herës poston fotografi nga zyrat e Topit. Ajo ka postuar së fundmi një fotografi me aktorin e njohur të humorit dhe burime bëjnë me dije se çifti janë në një lidhje dashurie. Komentet e fansave janë mjaft pozitive duke shprehur shumë entuziazëm për këtë çift të ri.